Robot is working. Please keep away. Kompania robotike, Jobitek me qendër në Kinë, prodhon dy variante robotësh a dy botë. I një madhësie mesatare, njëri model shtyhet mbi rrotën nga një punonjës sanitare shkollës. Modeli tjetër është autonom dhe i pajisur me sensor dhe lëviz në mënyrë të pavarur për të dezinfektuar mjediset. Kompania thotë se rrezet ultra-vjollcë të lëshura nga robotët që aktivizojnë strukturën e virusit me një efikasitet 99.9%. Dy shkolla në shtetin Delaware u pajisën me 4 robotë si pjesë e një projekti pilot për të vlerësuar koston dhe normat e dezinfektimit dhe për të mundësuar që vetë shkollat të sugjerojnë përmirësime tek robotët. Dan Shelton, drejtuesi më i lartë i arsimit për distriktin shkollor Kristina, tha se robotët ishin pjesë e disa strategjive të shqyrtuara për të bërë shkollat sa më të sigurta që ishte e mundur. Without safety, duhet të kemi siguri. Nëse nuk ndjehesh i sigurt në shkollë, nuk do të jesh në gjendje të përqendrohesh tek mësimdhënia dhe të mësuarit. Able to concentrate on what we need you to concentrate on, which is teaching and learning. Gjatë provave dyjavore, dy nxënës u supozuan se kishin rezultuar të infektuar me koronavirus. Shkolla përdori robotët për të dezinfektuar klasat dhe mjediset e përbashkëta ku kishin qenë nxënësit. Punonjësit e shkollës që u desh të futeshin në klasa më njëherë pas pastrimit, ndjeheshin më të sigurt. Qendrat për kontrollin e sëmundjeve rekomandojnë që mjediset ku zbulohet virusi të qëndrojnë të izoluara nga 24 deri në 48 orë. Por kjo teknologji mundson që klasa të bëhet të sigurt pothuajse më njëherë pasi të jetë pastruar me rreze ultravjollcë. Prepare for disinfection. Please leave and stay away. Rrezet ultravjollcë mund të jenë të dëmshme për njerëzit. Jashtë dhomës ku pastrojnë robotët, vihet një pajisje pralajmëruese, e cila ndalon punën e robotit nëse zbulon ndonjë lëvizje. Disinfection pause. Vetë roboti është i pajisur me kamera dhe sensor për të zbuluar panin e njerëzve në mjediset ku punon. Në rast të zbulimit të lëvizjeve, robotët ndërpresin rrezet ultravjollcë. We like to say it's virtually impossible for është praktikisht e pamundur që dikush të jetë në dhomën ku makina është në punë. Roboti autonom kushton $40,000 ndërsa makineria që kontrollohet nga njeriu kushton $20,000. Departamenti i arsimit në Delaware ende nuk ka marrë vendim për të blerë robotët, ndërsa projekti pilot ka përfunduar.